30 shtetet votës. Anura, përveçën seriale, ke morë pjesë edhe për... Në 5 filma të tjerë, tash janë 2 filma në ardhje në për gjithë kinemat e Turqisë. Njëri vetë se ja kemi realizu premierën, tash po presim e vazhdu. Kjo është e serialit, kjo është e filmit. Që të shfarat një konë nonqa? Një film, aksion komedi, ka qenë. Kom qenë agjente ruse atë. Po, a? Në këtë film jëmë piktore. Po, se veqë rusë ka tenë që të bukra. Një me kurira të bukuria, në thujnë shpesherë që këtë femrat e bukra që janë turke, janë me preore shqiptore shumica, a është të vërdeta jo? Unë kom hasë në shumë aktorë. Cili për shamut? Tatlit Tinga, që shikon një unë i mbi emrin? A e ndukët është me preore? Gjani Amani është Këvanç. Këvanç Tatlit Tinga? Po. Tatlit? Edhe ajo është po ka dhe shumë, unë edhe në serial ku kam qenë. E me të kësura, e taku në e? Po, jemi taku. Po, a? Po. Hanë shështu është dosa njëri. Kemi pinë kafe së bashkë me menagjerin tem edhe me regjën e shëqëris që kemi qenë. A i ke pëlqyë? Valla jo, a është i marë tu. A e pak edhe stilin e këtë Kosovorit? Jo, me tonë drejtë, nuk e di, me neve ka qenë një qasë shumë e mirë dhe është njëri marë tu. Qëka tha, e ti nga e diçka që mon mend për jasoj bisede? Në përgëzim për rol, për... Jo, në atë kohë kër jemi taku, une endë nuk isha fillu në projektet Kjo punë është gjithë shka që dëshme pas besim vetë vete. Nëse ki vetë besim vete dhe punën, nuk ndalësh njëri u pëntor të gjithë monetë. Edhe ku dë, kur jenë kohën e duhur, momentin e duhur, është koha për ty. Kështë që jenë të gjona njëtë që ti sa dë mundohësh, nuk i merë, pa e pas kohën e momentin e duhur. Edhe tha nësë është momentin e ty duhur, tha unë e besoj që kemi pas një sukses shumë të madhë. Sigurisht, edhe ke pas. Normalisht jem shumë e lumëtër. E që mësullë e turqishtë një menur? Në kërës gjuhet. Po shpejtë e mësaj? Unë kom pasë edhe një profesor shumë të mirë në Turqi, është Kamil Bityq, që është një shqiptar i Kosovës, por që jetën edhe veprën qysh fëmi ose ka lindë, atje nëse nuk ga baj mirë, po gjuhën Shqipe e fletë shumë mirë dhe është profesor i gjuhës Shqipe edhe turke në Turqi. Por që ka qenë një profesor jarë zakon shumë, me thonë drejten edhe kur pritoj shaka njerë me zërë, më shtike me mësu, edhe më duke veti asin klas parë, por që më dashke puna pa tjetër. Nuk e thash rasisht në prezentim që je femra ma e sukses me shqiptore, po mënoj në aspektin e aktrimit është jolla, që edhe i shpona, nësë s'ga bëjë qëtu t'i shka, në gëmonë në qëmim. Unë e ku marrë disa qmime, edhe në Turqi, edhe në Londër. Në Turqi e më shpalla dhe ambasadorja shqiptare, kulturës shqiptare në Turqi, ku marrë aktorja më e mirë e huaj e vitit në Turqi. Ka marrë si aktorja më e mirë edhe në Londër, në Festival Londrës, dhe po shpresojmë që nështë ta me këto qmime mësë mund dalë, dhe me projektet e radhes. Mirë po, dhe ndalë është atë këpisa e suksesit, sa drejën gjithmonë njëtën ti me kam synu me qenë dikush, jo gjithë dëkush. Edhe ja ke arrit. Edhe krejt kjo që kam dash njëtën ti më është, sepse ndërshëta shumë herë ko marrë rrugë të pabesushme edhe për vetën edhe për shumë njerës. Jëm gjuku, jëm krytzu, ndërshëta shumë herë sa i përket edhe në rrethin tim kur kom dalë si mes, edhe kur kom dalë si prezentusja e pare sportit, edhe në rrugën e Turqisë që ka qenë shumë e pabesushme për shumë njerës. E di që shumë kanë qesh me mu, kanë thonë që nuk është pa mundër, mirë po unë e them, nëse kini bindje, kini vetëbesim edhe puna nuk i ndalësh, asgjë nuk ka të pareqme. Vetëm nëse ti dënë, angazhosh, a ka me pas batica, zbatica, a ka me pas vështërsi. Në rëndomën e mërë intervjisë kërë kishë Benzema. Po, që e për shamën si puna jote, që ke arrit me marrë njën nga aktorët më të mirë, botërorë. Kush ku me gjiru valirë me kjo që një asëzia është knaci normalisht kër e shë suksesin.